nga shtatzania e dytë e xhensilës tek rikthimi në Portokalli. Bes Kallaku zbulon se si qëndrojnë të vërtetat e lajmeve që qarkullojnë. Prej kohësh po përflitet për një shtatzani të dytë të këngëtares Xhensila Mirtezaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse e kemi parë në super form, lajmet morën dhenë siç morën edhe për rikthimin e Bes Kallakut në spektaklin e humorit Portokalli. Aktori I njohur ishte këtë të njëjtë I ftuar në një emision ku reagoi për herë të parë rreth lajmeve të rikthimit në Portokalli, siç edhe mohoi poshtë lajmet mbi një shtatzani të dytë të xhensilës duke u shprehur. Gjithmonë flitet, një herë, dy muaj thuhet se xhensila shtatzan. Duan të na shohin prindër për herë të dytë, edhe lajmi për Portokallin nuk është I vërtetë. Jam vetëm llafe. Kujtojmë se Besi është prezantues I spektaklit Kosherja së bashku me Jonas Pahiun.